Selam aleikum të dashur shikues. Jemi shumë të lumtur që jemi bashkë edhe sot në këtë program të bukur të Ramazanit. Sot do të flasim për një temë shumë të rëndësishme që na mëson si të silemi mirë dhe me respekt kur shkojmë në xhami. Le ta dëgjojmë me kujdes shoqën tonë dhe të mësojmë diçka të dobishme, përgatitja për xhami. Pyetja: si duhet të përgatitemi për të shkuar në xhami? Bismillahirrahmanirrahim. Falënderimi i takon Allahut për çdo mirësi. Paqja dhe bekimi i Allahut qoftë mbi Muhamedit alayhis salam. Kur shkojmë në xhami, ne duhet të kujdesemi më shumë për pasardhësinë tonë, sepse xhamia është shtëpi e Allahut. Para se të dalemi, ne lahemi ose pastrohemi mirë, vishemi me rrobat e pastërta të rregullta dhe përpiqemi të jemi të qetë dhe të lumtur. Kur arrim në xhami, ne duhet të sillemi me respekt, nuk bërtasim dhe nuk luajmë shumë sepse njerëzit e tjerë janë duke falur namazin. Është shumë e rëndësishme të dëgjojmë imamin, por përpiqemi të kuptojmë lutjet dhe mësimin që thuhen në xhami. Gjithashtu kur shkojmë në xhami, ne duhet të përshëndesim të gjithë me përshëndetjen islame, Selam aleikum, sepse kjo përhap dashuri, miqësi mes nesh. Xhamia na mëson të jemi të disiplinuar, të vëmendshme, të kujdesshëm dhe të sillemi mirë. Në xhami, zemra jon ndjen e qetë, Allah është i kënaqur me ne. Prandaj çdo herë që shkojmë në xhami, ne duhet të përgatitemi mirë, të pastrohemi dhe të sillemi me respekt. Të kemi një zemër të pastër, kështu namazin do të jetë më i mirë. Do të mësojmë edhe shumë gjëra të mira për Ramazan. Falenderojmë nxënës Silda Tauti për shpjegimin më të bukur. Mirupafshim në Këshillin e Radhës. Allahu a pranoftë xherin.